Në mesin e korikut 2022, Bashkia Elbasan njoftojnë agjensin e prokurimit publik se ofronte për dhënje me qira 35 hektar tokë nga fondi pyor në funksion të ndërtimit të centraleve për prodhimin e energjisë nga dielli. Një muaj më pas u shpallën kompanitë fituese, që për 9 vjet do të merrin me qira nga strat për vendosjen e paneleve fotovoltaike, e që gjithsesi do të kishin të drejtë të rinovonin kontratat. Realizimi i kësaj procedure shënoi zonafillën e një seri njoftimesh të tjera nga shumë bashki të vendit, që brenda arkut kohor të një viti kanë vënë në funksion të centraleve fotovoltaike qindra hektar pyje kullota. Të dhënat e përpunuara nga emisioni Ekoskaner tregojnë se në të paktën 900 hektar nga fondi pyor dhe kullosor, për të cilat janë shpallur fituesit apo janë lidhur kontratat e qiras për ndërtimin e këtyre impianteve, duke shkelur legislacionin në fuqi dhe strategjitë miratuara për aktivitete që lejohen të zhvillohen brenda këtyre sipërfaqeve. Ekspertët e mjedisit dhe pushtetit vendor kritikojnë dhënien në masë me qira për shkak të dëmeve që do i shkaktojnë pyjeve e kullotave, ndërsa shtojnë se këto politika po dëmtojnë edhe zhvillimin e energjisë diellore në vendin tonë, që cilësohet si miqësore me mjedisin nëse pozicionohet brenda territoreve të lejuara. Ata kërkojnë ndërprerjen e dhënies me qira të fondit pyor në vend, si dhe ndërhyrjen e institucioneve qendrore, ndonëse këto sipërfaqe janë në administrim nga njësitë e qeverisjes vendore. Sipas ligjit për pyjet dhe shërbimin pyor, qeverisja e fondit pyor kombëtar mbështetet në parimet e zhvillimit të qëndrueshëm, të përfshira në strategjinë e zhvillimit të sektorit të pyjeve e kullotave, në programin kombëtar dhe në planet afatgjata të veprimit. I njëjti dokument përcakton se pjesë e fondit e tokave pyjore mund të jepen në përdorim për punë kërkimore e studimore, për mbashtim të florës dhe faunës së egër, për gjueti, për qëllime pushimi, argëtimi, shëndetësore, për veprimtari turistike e tjerë, por në asnjë rast nuk përmenden centralet diellore. Në të njëjtën linjë është edhe ligji për fondin kullosor. Por në kundërshtim me këto përcaktime, bashkitë Elbasanit, Kolonjës, Vau të Dejës, Policanit, Matit apo Devollit tashmë kanë finalizuar procedurat e dhënies me qira në funksion të centraleve fotovoltaike. Sipërfaqja më e madhe është dhënë nga Bashkia Kolonjë me rreth 340 hektar, e ndjekur nga Bashkia Elbasan me 221 hektar dhe Bashkia Polican me rreth 213 hektar. Pas tyre vjen ajo e Vau të Dejës me rreth 68 hektar, Devolli me rreth 48 hektar dhe Bashkia e Matit me 2.55 hektar. Këto procedura bien në kundërshtim edhe me dokumentin e politikave për pyjet në Shqipëri 2030. Që ka përcaktuar politikat që duhet të ndiqen për mirë administrimin e pyjeve dhe në vitin 2030, duke qenë se ndërtimi i centraleve fotovoltaike nuk përmendet në asnjë pjesë të dokumentit. Kjo është një qasje tek e gabuar, pasi dihet që zemra e biodiversitetit të vendit është pikërisht tek pyjet, është pikërisht tek kullotat, qofshin këto kullota alpine, subalpine apo dhe kullota të lartësive të ulta që përdoren për blegtorin, dhe është në interes të natyrës së vendit, është në interes të ruajtjes së biodiversitetit që këto ekosisteme të ruhen të pa alteruara. Qoftë edhe nga forma zhvillimi që mund të duken në dukje miqësore me mjedisin. Në thelb, energjia e diellit është miqësore me mjedisin kur zhvillohet në vendin e duhur, kur zhvillohet me strategjinë e duhur dhe me teknikat e duhura. Ndërtimi i paneleve fotovoltaike është një nevojë, kryesisht mbështetur në direktivat e Bashkimit Evropian. Megjithatë, një faktor shumë i rëndësishëm për ndërtimin e këtyre teknologjive në mjedis është shumë i rëndësishëm përcaktimi i terenit, pra pozicioni ku do të ngrihen këto panele fotovoltaike. Përveç terenit janë dhe faktor të tjerë që duhet pa tjetër t'i përmëndin, janë edhe habitatet, pra vlerësimi peisazheristik i zonës, apo resurset natyrore në vënd, por edhe përqark pozicionit apo vëndit ku do ngrihen këto panele. Sigurisht, për të përcaktuar këto faktor, duhet bërë një vlerësimi mirëfillt ekonomik, se jo të shoqërohet me një analizë kosto-përfitim për të parë nëse është e leverdisme që këto impiante ka një kosto që e shlyen detyrimet, pra e shlyen këto impaktet në mjedis. Legislacioni në fuqi kërkon nga strukturat përgjegjëse për pyjet dhe kullotat në bashki të mbajnë në konsiderat një sër kriteresh gjatë vlerësimit për dhënien në përdorim të fondit pyjore kullosor. Ndërsa të tjera, ata duhet të mbajnë në konsiderat se projektet e veprimtarit që do të ushtrohen
duhet të sillni përmirësime të dukshme në mbashkëtrimin e florës dhe faunës që ndodhen në këto sipërfaqe dhe të mos cënojnë vlerat dhe funksionet natyrore e biologjike. Po ashtu, këto projekte duhet të jenë në përputhje me planin e përgjithshëm vendor apo planin detajuar vendor për zonën në 10 vite të ardhshme. Shqetësimi që un kam këtu është i tillë që sot njësit e qeverisjes vendore kanë të miratuar planet e përgjithshme vendore në këshillin e regullimit territorit, por aty është shumë vështirë të gjesh se cili është vizioni i bashkive, i pushtetit vendor. Sa pjesë të këtyre aseteve që ata kanë pyja apo kullota, u lejohet apo duan ta transformojnë, sepse në qofë se vazhdojmë me këtë trend, atëherë ne do kemi probleme nesër, sepse si përfaqja gjelbër do mbulohet me këto parqet voltaike. Ky risk, sipas Haximalit, është edhe më i lartë për shkak të mos koordinimit të politikave mes bashkive. Sot njësit e qeverisjes vendore kanë defektin shumë të madh të mos veprimit, të mos bashkërendimit, edhe pse ligji 139/2015 përcakton faraqartë që ato mund të bashkëpunojnë me bashki tjera brenda një rajoni për të pasur këtë qasjen akumulative, edhe për të pasur, le të themi, të gjithë bashkitë e qarku mundet bashkarisë të kenë një zonë të përbashkët për të ndërtuar parqe të tilla dhe jo çdo bashki detyrimisht duhet të ketë zona të tilla. Është një qasje shumë e mirë, rajonalizimi dhe koordinimi për një bashkëpunim ndër bashkiak më të mirë. Sipas inventarit të fundit të realizuar në vitin 2021, pyjet dhe kullotat zën 65% të sipërfaqes totale të vendit, ku 46% janë pyje dhe 19% kullota. Por, si pas dokumentit të publikuar nga Agjensia Kombëtare Pyjeve, pavarësisht se pyjet zënë 46% të sipërfaqes kombëtare, gjendja e tyre vlerësohet si jo e mirë dhe ka nevojë të ngushtueshme për mbrojtje nga aktivitetet e paligjshme, për investime në përzime, përmirësime pyjore, apo dhe sisteme malore. Instalimi i paneleve fotovoltaike kërkon hapësira tokësore relativisht të mëdha, po normalisht ke një ndryshim të regjimit të dritës në atë territor, pra nëse në një sipërfaqe të caktuar ti ke një veshje bimore e cila varet nga energjia e diellit në një regjim të caktuar, ai regjim ndryshon pasi në atë territor tashmë do kesh hije për një kohë shumë më të gjatë dhe kuptohet që kjo vjen me impaktet dhe me pasojat për sa i përket biodiversitetit aktual. Natyrisht nëse kemi alterim të sipërfaqes pyjore, impakti është edhe më i drejtë për drejtë, pasi kërkohet që të pritet ajo sipërfaqe pyjore, ato pema, ato drurë, ato shkurre. Pra impaktet janë shumë të mëdha nëse këto lloj projektesh zbatohen në territore ku natyra është shumë e zhvilluar dhe ku ekosistemet janë në gjendje natyrore. Kur ngrihet një impiant i tillë paneli diellor, jemi të vedishëm që do ndryshojë me se zbën funksionimi i përdorimit të tokës në atë zonë. Përveç se ndryshon të gjithë dinamikën e sistemit natyror pra ngritja e këtij paneli, por padyshim janë efekte negative dhe gjatë ngritjes, por edhe për gjatë funksionimit të tij. Pra janë një sër hallkash, qoftë kjo në ndotjen e ajrit, në ndotjen e ujit, në degradimin e tokës, për gjatë funksionimit të tij, por edhe në mprishjen e habitatit, florës dhe faunës e zonës, krimin e mbetjeve, sigurisht kanë efekte sociale, biologjike dhe fizike të tokës. Në dokumentin e inventarit kombëtar të pyjeve dhe kullotave në Shqipëri, thuhet se pyjet përbëjnë një nga tre ekosistemet më të mëdha të depozitimit të karbonit. Nga llogaritet rezulton se sasia e karbonit e depozituar në pyjet në Shqipëri është 100.9 milion tonë, 80% e kësaj sasie depozitohet në tokat pyjore, ndërsa 20% në biomasën pyjore. Pa dyshim në vlerat e pyllit i dim, ne dim shumë mjaft mirë të gjithë së bashku vlerat ekonomike, por duhet të dim dhe duhet të mshojmë faktit përfitimet mjedisore që ne mund kemi nga pyjet. Pra pyjet përveç se janë akumulues dhe magazinues shumë të mirë dhe thithin dioksidin e karbonit, për një ton dru pyjor a i bën të mundur thithjen relativisht 1.25 ton të dioksidit të karbonit, pra janë vlera të konsiderueshme. Megjithatë, në momentin kur ne bëjmë zhveshjen e pyllit, që ta krijojmë teren përshtatshëm për instalimin e paneleve diellore, dhe në këto zona pjersia është e lartë, sigurisht dhe në mungesë të vegetacionit,
bën të mundur zhvillimin dhe evoluimin e erozionit. Dhe një tjetër rëndësi të pyllit janë edhe magazinimi i ujit, pra i bën shumë mirë balancimin e tabelës ujore dhe lagështisë në tokë, pra për të shmangur kështu dhe rëshitjet apo dhe përmbytjet e tjerë me radhë. Ekspertët e mjedisit kritikojnë çdo rast të dhënjes me qira të fondit pyor e kullosor, duke përfshirë edhe sipërfaqet e zhveshura, si shkëmbind, dunat e ranishtet, që ndodhen në sipërfaqen pyore dhe pranë tyre. Në diskurën e përditshëm, një tokë me fryt quhet një tokë në të cilën ti ke benefit bujqësor, pra ti mund të prodhosh diçka nga ajo tokë, dhe një tokë pa fryt është një tokë që ti nuk e ke këtë interes. Në fakt, nuk është kaq e thjeshtë, dhe ajo tokë që mund të quhet e papërdorim, apo që mund të quhet tokë djerë, apo e lënë kotë në thonjza, dhe ajo ka një funksion të jashtëzakonshëm për një mori gjallësash, ka një biodiversitet shumë të larmishëm brenda saj, ekosistemet barishtore kanë një diversitet të jashtëzakonshëm, që nga pikpamja e llojeve bimore brenda tyre, por dhe nga lloje të tjera që shfrytëzojnë atë ekosistem për të folëzuar, për të ushqyer, për të çiftuar, pra ka një mori elementesh të biodiversitetit që dhe atë që të cilin ne nuk e shohim me sy të drejtë për drejtë ose në pamje të parë mund të na duket si një tokë e cila nuk vlen për asgjë, për mira lloje të tjera gjallësash mund të ketë një përdorim të jashtëzakonshëm. Dhënia me qira e fondit pyor e kullosor përkon me interesin në rritje nga ana e investitorëve për ndërtimin e paneleve fotovoltaike, ndërkohë që kjo teknologji konsiderohet si miqësore me mjedisin nëse zgjidhet terreni i duhur. Janë disa kategori energjish që kur vjen puna në impaktet globale që kanë sidomos në aspektin e ndodhjes direkte apo emetimeve të karbonit, janë shumë më miqësore dhe energjia diellore hyn te këto lloj energjish. Shihet si një energji që mund të jetë pjesë e një strategjie të reduktimit të emetimeve të karbonit dhe në thelb mund të jetë dhe shpëtimtare ndaj efekteve negative që prodhimi i energjisë mund të ketë në resurset natyrore. Por ka edhe një mënyrë strategjike se si duhet zhvilluar kjo lloj energjie. Dhe ka një vend dhe një kohë për gjithçka dhe vendi është shumë i rëndësishëm. Sipas ekspertëve, në vendin tonë ka mjaft territore ku mund të ndërtohen centralet diellore pa shkaktuar dëme në mjedis. Ne kemi tokat të cilat ne mund të ndërtojmë, që janë të përshtatshme për kushtet që këto panele fotovoltaike kërkojnë. Tokat kryesisht në pjesën bregdetare të vendit janë toka me kapacitet të ulët prodhues dhe niveli kripshmërisë në këto toka është i lartë. Kemi edhe toka të cilat kanë aftësi të kufizuar ose ndryshe janë ato toka të lëna djerë ndër vite. Ndaj ne le të shfrytëzojmë këto terrene të cilat sigurisht nuk duhen lënë pas dore për t'i dhënë një përdorim dytësor dhe pse jo për të vendosur këto panele diellore. Mua më vjen shumë keq sepse fillesa dhe energjisë diellore në vend po kryhen në mënyrë shumë të mbrapsht. Dhe potenciali për zhvillimin e një energjie që mund të ishte shumë më pozitive, që mund të ishte vërtet pjesë e zgjidhjes dhe jo pjesë e problemit, ne erodojmë shumë shpejt me këto vendime të gabuara, sidomos në aspektin e lokacioneve se ku po zhvillohen. Ne kemi me dhjetra, për mos thënë me qindra, vende ku mund të zhvillohen projekte të tilla që mund mos kenë impakte në natyrë ose ku impaktet janë minimale. Shqipëria nga trashëgimia e sistemit të kaluar ka shumë zona ish industriale, të cilat janë dhe të ndotura në shumë raste, janë zona që tashmë janë abandonuar, sipërfaqe të tëra, kombinatesh, fabrikash që tashmë nuk punojnë më. Dhe gjitha këto janë territore ku mund të ndodhë një zhvillim shumë pozitiv me energjinë diellore për shembull. Bashkitë duhet të jenë më të ndërgjegjshme, më të përgjegjshme që të kenë një kontroll të plotë mbi këto territore. Dhe në këtë kontekst, ajo që është e mirë për njësitë e qeverisjes vendore duhet të jenë ato që ti ndërtojnë këto harta se ku mund të ndërtohen parqet voltaike. Kjo ato ka të kafta apo kategori të ndryshme tokash pa frut që mund të ndërtohen në parqe voltaike shumë mirë, atë ti ndërtoje këtë hartë, përcaktoja palëve të interesuar të ndërtojnë. Pronësia dhe administrimi pyjeve dhe kullotave ju transferua bashkive pas reformës administrativo-territoriale në vitin 2014. Gjithsesi, sipas legjislacionit në fuqi, qeveria së bashku me Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit kanë një sër detyrimesh, e ndërsa të tjera duhet të parandalojnë, zbulojnë dhe luftojnë dëmtimin, pushtimin, shpërdorimin, tjetërsimin,
shkretimin dhe degradimin e pyjeve të tokës pyjore, si dhe cënimin nga ndërhyrjet e pakontrolluara në fondin pyjor dhe në mjedisin natyror. Natyrisht bashkitë kanë kompetenca shumë të shtuara tashmë, sidomos që nga reforma territoriale në mënyrën se si administrojnë territorin e tyre, por fakti që të jepet më shumë përgjegjësi për administrimin e territorit nuk duhet kthehet në një mjet për abuzimin e territorit. Përkundrazi duhet ta shtojë përgjegjësinë ndaj institucioneve lokale që atë territor që kanë për mirëqenien e banorëve që jetojnë aty, ta administrojnë në një mënyrë sa më të shëndetshme dhe me sa më shumë vlera për banorët që jetojnë në territorin e asaj bashkie. Në këtë aspekt, institucionet qendrore normal që mund dhe duhet të kenë një rol kontrolli shumë të shtuar, për të parë dhe në aspektin e impakteve kumulative që këto projekte mund të sjellin, sepse mund të thuhet që dy projekte në një bashki apo tre në një tjetër mund mos duken një gjë e madhe, por kur bëhen 61 bashki bashk, impakti mund të jetë i jashtëzakonshëm. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit dhe Agjencia Kombëtare e Pyjeve nuk e përgjigjën kërkesa për koment nga misioni Ekoskaner, se si e konsiderojnë faktin që brenda fondit pyjor dhe kullosor po lejohet të zhvillojnë këto lloj projektesh dhe nëse bashkitë kanë kërkuar paraprakisht një opinion nga anë e tyre. Ndërkohë që ekspertët kërkojnë ndalimin, duke mbajtur parasysh pasojat për të ardhmen. Natyrisht ka mekanizma, pasi këto projekte duhet kalojnë një proces certifikimi dhe lejesh që varen nga institucionet qendrore dhe është pikërisht roli që këto institucione duhet kenë për të parë se ku duhet zhvillohen këto lloj projektesh, ku janë në të mirë të komunitetit, ku nuk shkaktojnë dëm për natyrën dhe vetëm atëherë të lejojnë me mekanizmat e tyre që të zhvillohen apo jo këto projekte në territoret e bashkive. Unë bëj apel qoftë qeverisë, qoftë njësive të qeverisjes vendore të 61 bashkive të Shqipërisë që kanë kërkesa të tilla, urgjentisht të ulen me këshillin bashkiak, të konsultohen me komunitetet e tyre dhe të përcaktojnë sa përqind nga kjo sipërfaqe është e pranueshme dhe nuk dëmton prodhimin bujqësor, nuk dëmton sipërfaqen e gjelbër për të cilën investohet për thjetjen e dioksidit të karbonit, është e pranueshme për të ndërtuar parqe të tilla. Duhet t'i japim vendit padyshim një zhvillim ekonomik, por s'duhet lënë asnjëherë më njanë efektet që shkaktojnë në mjedis. Ne duhet jemi shumë të vetëdijshëm për atë çfarë ne bëjmë, duke patur parasysh pasojat që ne mund të kemi në ditën e nesërme.